cileve e vishe. Aleksandar Vučić thotë se KFOR-i ndaloi Serbinë që të rrëzojë dronët e ngritur nga Kosova për misione, siç i quajti, spionimi në territorin e Serbisë. Presidenti serb foli sërish këtë të premte, ku tha se dronët janë ngritur në ajër në datat 5 dhe 20 qershor. Ai tha se Serbia është e njohur me qëllimet e dronëve Bayraktar, teksa kur u pyet nga gazetarët nëse janë dronë të Shqipërisë apo të Kosovës, këngulli se ato janë pronë e Kosovës. Qëllimet janë të qarta, dhe njëri prej tyre është vëzhgimi aftësive operative të ushtrisë sonë. Bayraktarët janë të Prishtinës dhe janë ngritur në datat 5 dhe 20 qershor. I kemi vëzhguar dhe nëse do të ishim në kohra të tjera, nuk do të qëndronin aq gjatë në ajër. Sot, hapësira është e kontrolluar nga KFOR-i dhe ne e respektojmë atë. Gjatë ditës së mërkur, Vučić tha se dronët ishin ngritur në 6000 metra lartësi në Gjakov, nga ku vëzhguan pozicionet e ushtrisë serbe. Në lidhje me pretendimet e tij, Ministria e Mbrojtjes së Kosovës nuk ka reaguar ende.